Rëfehet i anullatos në Shqipëri jam dirë i pasigurt. Kryepeshkopi Anastas Janullatos është shprehur se në Shqipëri është ndjerë i pasigurt, madje sipas tij shoferin ja kanë paguar që ta lindte atë në një vend të shkret. Në një intervistë për agjencinë ndërkombëtare të lajmeve kishtare, Janullatos ka treguar se shoferin e tij me emrin Taqo e kanë paguar me qëllim që të lindte kreun e kishës ortodokse në një vend të shkret. Po, shenjat i kemi akoma të dukshme, më kujtohet shoferi im Taqua, i cili më thoshte se i kishin ofruar para që të më linte në një vend të shkret, pa ndihmën dhe forcën e Zotit. Askush nuk mund të bëj asnjë hap këtu, deklaron kreu i kishës ortodokse në Shqipëri. Gjithashtu ai është shprehur se në Shqipëri është ndjerë i pasigurt, duke sjellë në kujtesë vonesën në dhënien e nën shtetësisë shqiptare. Unë arrita të marrë nën shtetësinë shqiptare, vetëm para 2 vitesh, kjo nuk është e rastësishme. Kishte një shqetësim dhe një fobi të çuditshme për kundrejt meje, pra këtu ndeshemi edhe me pranimin edhe me frikën, dyshimet dhe pasigurinë. Prandaj them se ajo çfarë kemi bërë këtu është 10 fish më e madhe, pasi nuk u bë në kushtet e një qetësie dhe lirshmërie, por u bë në një periudhë me stuhi dëbore, ka thënë kryepeshkopi Anastas Janullatos. Si pas të parit të kishës ortodokse, përplasjet mes dy vendeve ka rënduar mbi kishën ortodokse. Sa herë ka tensione mes dy vendeve, viktimat jemi ne, në kuptimin që qarqet nacionaliste si nga njëra palë ashtu dhe nga pala tjetër, godisnin në mënyrën e tyre me komentet dhe nën kuptimet e të tjera. Do njëherë mendoja se ndodheshim në një gryk ku nga njëra anë ishin kalashnikovët dhe nga ana tjetër artileria e rëndë. Pa ndihmën e Zotit këtu nuk mund të bëhej asgjë.